Me trajnerin e ekipit Laçit, Shkodani në listë gata. Një përbatje vështirë me Vllazërin kampione, vetë rezultati 12-0 për ekipin Kuçi Blu tregon superioritetin Shkodan. Normalisht diferencat janë të mëdha, ne nuk kemi kundërshtar skuadrën e Vllaznisë. Për momentin na kena kundërshtar rival ton, të cilët janë të nivelit ton. Besoj që përveç rezultatit, cili është 12-0, ne nuk kemi një skuadër që vimë lut me Vllaznin më tërheq mbrapa, më mlad 6 maçe edhe mas me psu gola. Kështu që normalisht na vimë tentuar me ndërtu diçka që këta vajzat paktën një të ardhmet mësojnë diçka dhe të rriten i fije në anën cilësore, si teknike, si fizike, për me mujtë më rendit sa më mirë në tabelën e klasifikimit. Kjo përvojë duke përfasuar Laçin, si po shkon për legatin? Normalisht është viti i parë, besoj që është një diçka e mirë sepse ti je në ciklin e Laçit, normalisht edhe kundrejt licencimit i cili po shkon te klubi shqiptare, që çdo skuadër e djem vetë ketë një skuadër vajzash. Besoj që do jetë një diçka e mirë edhe për skuadrën e Laçit, po ashtu edhe për skuadrën tonë sepse nuk i dihet se si mund të shkojnë sistemi i kampionatit shqiptar vit pas vitit, ndoshta mund të kemi surpriza, ndoshta mund të jetë një skuadër e dytë e cila mund të jetë pjesë e Champions League-s, kështu që besojmë në një të ardhmen që të kenë një të ardhmen të mirë. Edhe kjo është një mundësi, duke kanë pjesë e një skuadre si skuadra e Laçit e cila militon në superiore, besojmë që edhe ne në të ardhmen kemi një mundësi më të mirë. Shumë vajza të re te formacioni juaj. Kanë të ardhmen? Normalisht mosha mesatare e lojtarëve është një moshë rrethivisht e re, 17-18 vjeç. Mendoj që me këto vajza vitit të ardhshëm do bëjmë edhe gjëra më të mira, por besoj që edhe faza e dytë e kampionatit do jetë edhe prapë më ndryshe, ne do marrim pikë më shumë se ç'kena marrë fazën e parë. Ku synon Laçi të renditet në fund të kampionatit? Besoj në mesin e tabelës do ishte një diçka e mirë për ne, që këto vajza të kenë edhe një mundësi duke pa vetin që mundën të marrë diçka në mesin e tabelës, që edhe vitin tjetër punojnë edhe më mirë. Faleminderit. Faleminderit juve.